keni ndru në herë me punu në Evropë. A dëni që qaj ëndër t'ju kthehet në realitet? Ejani dhe aplikoni për kontrat pune në agjensionin më të madhë rekrutues në Kosovë punsohu.eu. Këtu është shansi juaj mëj mirë që të lidheni me biznesen nga mbar Evropa që kërkojnë punëtor të rinjë. Në një ambient te për tërheqës, për bal një stafi profesionale miqësor, me shërbime e procedura efikase, ju do të keni shumë lehtë të aplikoni. Administruesit tanë do t'ju ndihmojnë në se cilin dokument që ju nevojitet. Punsohu.eu është e vetmja kompanie licensuar në vend dhe ka marrëveshje me kompani të mëdha nga shtetet të ndryshme. Andaj edhe mundësit për punësim janë maksimale. Mos hezitoni, ejani dhe jetësoni ndrën tuaj evropiane. Zyret tona mund t'i gjeni në rrugën Alivitia, Lagjia Kalabria në Prishtinë. Po ashtu na vizitoni në web faqen ton www.punsohu.eu. Suksesi juaj është detyre jona.